Trashëgëmia historike e Prizrenit jo vetëm që i turesh turistët nga mbar Kosova, por ofron mundësi për zhvillimin e turizmit dhe në ruajtjen e shkathësive tradicionale për artizanale të lashta. Tani kanë ngelur vetëm një familje pristarësh në këtë qytet dhe kjo është familja Gjurgjali. Në këtë profesion e prisave në kamet prej babë Gjushit, që motë jemi me këtë zanat. Dume me majtë traditën tonë për mës me zanatin, mës me hupe. Jo, nuk jemi të lirë, pagojmë taksat komunale edhe për plisin edhe për këta. Se na mos me pas marë do tjera sende për shemull, mos me beshit të najsend naj për shemull veshje synetie, veshje komtare, në as krypt e shpia së kishë mujtë me që me plisin. Plisi kërkon shumë punë, nga i pak fitohet, kurse interesimi tani më ka shënuar njërën një drastike, dikur mbrënda dite në kushtet qëfari kishin shiteshin shumë plisa, tani ato nuk mund të shiten ndoshta as mbrënda gjysë me viti. Si për para që ka shku plisa, nuk ka shtu shku qëtash plisa, për para ka qenë se krejt kanë majtë plisa, se u konë mare, mos me majtë plisin. E qëtash në karë koha që plisin veç janë të e majtë si suvenirë për shpia, këta gurbesharë kur povinë, se kanë papë gjyshet që i kanë prej Kosovës që e shqiptore që kanë majtë plisa, e që ta është ata dojnë fëmijët e tyre mi të regu që kjo është plise, për atë arsye ata përmorin si suvenir. Sa është vështirë të punohet një plisë? Shumë vështirë është për me punu plisi. Plisi është vështirë për me punu, po shka me bo se na e kemi zanat, na ka metë prej bovës, e po dojmë me majtë traditën, për shtë arsye jemi të imat edhe plisin. Aktualisht tani Prizreni ka vetëm një qeleshe punus me tri lokale që e ka ndarë një prit e tyre, por nevoja e madhe është që në këtë qytet ketë më shumë qeleshe punus, sepse tani disa nga djetra shëqëri kulto artistike, këngëtar, e po kështu dhe turistë të vendit e të jashtëm, po shtoj nevojat për kërkesat e plisave. Familja Gjurgjali ishte familje që dikur kishte pasur primatin sa i përket prodhimit të qeleshëve.